Muaji tetor ose siç njihet ndryshe si muaj roz është muaji në të cilin i bëhet jehon kancerit më të përhapur në botë, atij të gjirit ku 98 gram mund të preken. Në kuadër të ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit, Bashkia Durrës në bashkëpunim me njësër institucione shtetëra shëndetësore ka realizuar projektin që i shërben të gjitha grave dhe vajzave për të bërë kontrollin e gjirit. Me motën e tyre, ekzaminimi i hershëm shpëton jetë, tenda e ngritur në sheshin kryesor të qytetit do të shërbejë si vend ku gratë mund të marrin informacione dhe të bëjnë ekzaminime falas. Organizatori i aktivitetit Alketa Braushaj thotë se përmes kësaj nisme synohet të arrihet ndërgjegjësimi për kancerin e gjirit, gjithashtu ajo shton se ky projekt do të vazhdojë në çdo qytet të Shqipërisë. Jemi pozicionuar në kuadër të sensibilizimit kundër kancerit. Ekzaminimi i hershëm shpëton jetë. LIF Hospital, Bashkia e Durrësit, kemi bashkëpunuar bashkarisht për t'i dhënë ndihmë qytetit të Durrësit. Sensibilizimi bëhet në dy mënyra, duke informuar dhe duke dhënë praktik. Ne menduam që në kuadër të pandemisë, duke qenë se qyteti i Durrësit, si të gjitha qytetet e botës të ndryshme, ka pasur rënje të nivelit ekonomik, menduam mbi kancerin e gjirit, por japim informacion dhe zbatojmë atë që quhet ekzaminimi kundra kancerit. Në Durrës specifikisht kemi ekipin mjekësor, radiolog dhe mjekun i cili do të bëjë ekzaminimet me ekografi të gjirit gjatë gjithë ditës së sotme. Në orët e para të lançimit të kësaj nisme, u vure një interes jo i vogël i grave dhe vajzave dursake.